Ndihem shumë mirë, çuditërisht jam dobësuar, kam rënë në Vërtet, peshë, për po, shkak pra ndaj po, bëje pompa vides ti, kjo. është që mbaje veten kështu në formë. Jo, problemi qëndron që edhe televizion, edhe kjo telefoni nuk ma njeh në fytyrë, pra duhet t'i bëj riaplikim të ri, për shkak se ka ndryshuar edhe fizionomia e fytyrës, ndoshta edhe flokët, sepse s'ka parukjer, pe gjithatë është një jetë ndryshe, një jetë e cila më ka kthyer në 20 vite më parë, në jetën e një vajze shqiptare, e cila gatuan, lan, pastron, hekuros, shtron tavolina, shtron krevate, sepse duke qenë që mua më kanë ardhur të tre fëmijët, ne jetojmë në një karantinë çik pak si të veçantë për shkak edhe të angazhimit i lirë që është gjatë gjithë kohës në lëvizje, por edhe për shkak të prindërve, sepse ata duke qenë moshë madhe dhe duke pasur parasysh për të ruajtur disa limite, po themi të gjithë kohës, ne jemi çik pak si të detyruar, dikush flen koltuk, dikush flen krevat, dikush me jastik, dikush pa jastik, por Mirë, ja qëndro mishat e pak këtu. Kujt Hirmetës duhet të jenë gati. i ka rënë për hise të flërë në koltuk? Besarit, që duket si më e vështira, po unë ja shtroj koltukun, por për ta ngritur e ngren vetë. Mirë, Kështu të që paktën i kemi kaq e ndarë bëka, e ngreve të gjysmë. paktën.